Përshëndetje dhe nga unë të nderuar shikues, po nisim me pjesën e dytë të programit të pasdites në RTK për të folur sot për trajtimin dhe shëndetjen e syrit, i cili është një proces sa i rëndësishëm, aq edhe kompleks në vete. Çfarë duhet bëjmë për ta ruajtur shëndetjen e syve? Sa ndikojnë veprimet tona në të pamurit dhe në cilat faza të jetës duhet t'i kushtojmë më shumë kujdes syve tanë? Gjitha këto do t'i flasim me Burim Zhuri, është oftalmolog, kirurg vitre o retinal. Mirë se erdhe, zotri Zhuri, faleminderit për prezencën. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesë. Atëherë do të flasim sot do të thotë për kujdesin ndaj syve, në fakt, çfarë do të konsideroni problem kur flasim për shëndetjen e syve. Po, syri është një organ shumë kompleks dhe i ndihshëm, për ato duhet kushtohet shumë rëndësi. Sa i përket kujdesit duhet të fillojë që në moshën e fëmijërisë. Për arsye se janë shumë faktorë që mund të ndiku që një fëmijë për shembull të lindë edhe të ketë probleme me shiqim në gjatë zhvillimit. Duke filluar prej problemeve refraktore, që në këtë rast ka të bëjë me, kur themi probleme refraktore, mund të ketë fëmiu një dioptri dhe të diagnostikohet me vonesë, gjë e cila do të ndikojë që në atë sy për shembull që ka një dioptri më të madhe, të ketë problem që me atë sy të sheh më mirë në gjatë zhvillimit. Prandaj, nëse diagnostikohet, themi, në moshën 3 vjeçore, suksesi do të ishte shumë më i madh, po nëse diagnostikohet në moshën 15 vjeçore. Ka dallim do të thotë diagnostikimi? Po, ka shumë dallim. Po mirë, meqense përmendet edhe fëmijërinë, si mund ta vrejmë një fëmijë i cili do të thotë nuk e ka të pamurit e qartë? Po flas do të thotë nga muajt e parë apo nga Kur jemi te fëmijët, më thonë janë disa probleme që fëmiu ose mund të lindë me to, ose mund më vonë të fitoj. Kur jemi te lindja, për shembull, kur flasim për problemet e lindjes, apo më mirë të themi problemet që ndikojnë në uljen e shiqimit apo në mos zhvillimin e shiqimit sa duhet, besa edhe ndonjëherë edhe në verbim, cilat quhen deri në verbim, duhet kihet kujdes për shembull te fëmijët prematur. Fëmijët cilët kanë lindë më herët, edhe cilët kanë qëndruar në inkubator, është një metodë e posaçme që bëhet ekzaminimi i retinës, edhe nëse detektohet që ai fëmijë ka ndryshime të retinopatisë premature, ashtu të quhet, edhe probleme që shfaqet ata, atëherë mund të intervenohet me kohë, qoftë me laser ose të monitorohet dhe ai fëmijë shpëtohet prej verbimit në fakt. Probleme tjera mund me qenë që fëmiu mund të lindë me ndonjë sëmundje të cilën nana e ka bartë. Për shembull, në këtë rast është toksoplazmoza. Do thotë edhe nana gjatë shtatzanisë sigurisht duhet të kenë kujdes që mos ta lëndojë fetusin për shkak që mund të kenë pasoja në fëmijë. Nuk kisha thonë lëndim, drejt për drejt se lëndimi si lëndim ndihet, për arsye se asnjë nanë nuk ka dëshirë që ta lëndojë fëmiun e vet, por mund të jetë bartë se ndonjë paraziti, që ndoshta edhe ajo vet nuk e din, e që është transmetuar te fëmia dhe ajo ndikojnë në shiqim. Prandaj problem tjetër, thash, mund me qenë problemet refraktore apo problemet me dioptri, që me qenë më i qartë për shiquesit, ku një sy për shembull mund ta ketë dioptrin +5, themi kushtimisht, ndërsa syni tjetër 0 ose +1 ose +2, ai sy që ka +5 mund të ndikojë, domethënë që ajo dioptri +5 ndikon që mos të zhvillohet shiqimi i mirë. Ky problem është shumë preferohet që në moshën 3 vjeçore, kur edhe fëmiu veç fillon me bashkëpunu, atëherë mundet mu detektu dhe rezultatet janë të mira. Mirë, kur jemi tek fëmijët, dua ndalem, e dim se do thosh zhvillimi i teknologjisë sot, pothuajse gjithë kanë një smartphone dhe jemi dëshmitar të asaj që shohim shumë fëmijë do thotë që kanë nëpër duart e tyre telefonat. Sa mund ndikoj kjo kur një fëmijë do thotë është në zhvillim sipër të pamurit e tyre? Është e vërtetuar që puna në afërsi e nxit dioptrin minus. Do thonë, çka do thotë nuk është vetëm fëmiu, por përgjithsisht edhe një person që ka dioptri minus. Dioptri minus do të thotë afër shen mirë, ndërsa larg nuk shef pastër. Ndërsa mendimin e syzave, atëherë do të shen edhe mirë, po puna në afërsi përgjithsisht e nxit minusin. Në këtë rast edhe përdorimi i telefonit, e sidomos përdorimi i pakontrolluar i telefonit, posaçërisht e fëmijët e vegjël, se është bërë një praktikë jo bashkë e mirë ku shumë prindë japin fëmijët telefonin edhe ai kur ta shen llogarit që gjatë ditës ndoshta i kanë dalë 5 orë që kanë qëndruar në telefon, gjithsesi që është i dëmshëm.
Unë e kam një shprehje timen që ju them shpesh prindve, ma mirë leni fëmijët në dalin, në të rrëzohen, në të përlyhen, në të vrohen ka pak se sa që më najt në të nditën në telefon. Prandaj gjithsesi, qoftë përdorimi i telefonit, tabletit, apo dhe i laptopit, mund të ndikojë negativisht. E sidomos nëse përdoret, është kriju praktikë që natën, kur shkojnë me fjetën gjumë, edhe 1 orë, 2 ata qëndrojnë aty, mbyllin dritën faktikisht në terë dhe ato rrezet blu që shohen, janë gjithsesi që janë të dëmshme, prandaj këshilla është që mos ta përdorin në mënyrë të pakontrolluar. Mirë, në cilat faza tjetër ndoshta do duhej që të kemi më shumë ti kujdes? Është kjo koha kur do thotë fëmiu është duke u zhvilluar apo kemi edhe faza të tjera, do thotë ku persona duhet të kenë kujdes që mund ta humbin të parë? Problemet e verbimit, fillimisht kisha dashur ta definoj se çka është verbimi. Për arsye se nëse dikush thotë i verbt, gjithmonë definohet që ai person nuk sheh fare hiç. Mirë po sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, verbim definohet kur shiqimi është vlera 3/60, nëse flasim me gjuhën, kjo është po të flitet me gjuhën e oftalmologëve, mirë po nëse flasim me gjuhën e popullit, i bie që ai person shet 3 metra e më pak, me synin që e ka më të mirë, se në tjetër mund mos me pa fare ose me pa vetëm 1 metër, ku edhe fusha e të pamërit është 90 shkallë, është një aparat i cili e mat, më thonë, fushën vizive që i themi na, atëherë definohet si person i verbt. Do më thonë, jo gjithsesi duhet me qenë komplet i verbt, mos shef fare, mu cilësu si i verbt. Prandaj, ata persona që shohin 3 metra e më pak, cilësohen si persona të verbt. Faktorët janë të ndryshëm. Përndryshe, verbimi mund të jetë edhe i përkohshëm, po mund të jetë edhe i përhershëm. Njëri pi faktorëve, po flasim të tritunit. Njëri pi faktorëve që ndikon në verbim është katarakta. Si ta kuptojmë këta i përkohshëm edhe i përhershëm? Po pikërisht për ato. Kur themi i përkohshëm, nëse përmendim kataraktën, një pacient ose një njeri që është ardhur, qoftë mashkull, qoftë femën, po besa edhe te fëmijët, që është ardhur dhe thotë nuk po shoh mirë. Edhe kur e shohim që ai është zhvilluar katarakta, që në popullat njihet si pelhur, apo perde. Është shpesh edhe tek fëmijët apo jo? Është edhe te fëmijët. Cila është zgjidhja? Zgjidhja është me operacion. Prandaj, nëse ai deri në ditën para se të bëhet operacion ka pa në 3 metra, që kthehemi te kategoria definicioni i të verbtit, ai pas operacionit mund të kthejë shiqimin në 100%. Prandaj themi që është një verbim i përkohshëm. A ka një arsye pse formohet kjo pelhura, doktor? Është problemi i moshës, të tritunit, ndërsa te fëmijët është kongjenital, është i lindur. Janë disa faktorë, disa procese që ndodhin në thjerrëzën e synit, të cilat nuk isha nal shumë. Do thonë kjo është verbimi i përkohshëm. Ajo çfarë dëgjojmë shpesh, doktor, edhe prej prindërve, sidomos temperaturën e konsiderohet si një prej problemeve, do thotë të para, nëse më imi qujtë kështu për fëmijët, e konsiderojnë se ka pas temperaturë, për shembull në një moshë kur ka qenë 2 vjet ose 3 vjet, edhe nga temperatura e lartë fëmia është verbuar. Është temperatura një shqot, zakonisht në temperaturë, për temperaturë kur të vinë, zakonisht shfaqet strabizmi apo devijimi i syrit. Po me u verbu? Parasy se fëmiu e ka pas dioptrinë, mirë po shfaqja e temperaturës apo ngritja e temperaturës ka shërby si një detonator që të shfaqet problemi tjetër. Mund të ekzistojnë problemet edhe me UV-ite, nëse ka pas fëmiu një probleme reumatike për shembull, cilat përcillen me temperaturë. Në të njëjtën kohë shfaqen edhe me probleme në sy. Po drejt për drejt më thonë që temperatura e verbon. Nuk është ajo që verbon, në probleme tjera që shfaqen që në përcjell me temperaturë që kishin mujt me ndiku në dobësimin e të pamunit, ndoshta edhe që të mund të çojnë deri në verbim. Ka raste për shembull kur ndjejmë lodhje të syve dhe pastaj edhe djegësim të syve. Mund të themi se kjo mund të jetë një ose simptomat e para të zvogëlimit të pamurit tonë?
Shumë shpesh shohim disa pika zeza nga lodhja. Sot është të shfaqsh në puna në kompjuter. Po thuj se secili që e zhvillon një orar punës prej 8 deri në 4 në 5 varësisht sa punon, një pjesë e mirë e kohës i bie me kalu në kompjuter. Është e vërtetuar që njerëzit që rrinë në kompjuter një kohë të gjatë vjen dete tharja syve për shkak se çepollat kapak mbyllen më rrallë, lotja avullohet më tepër dhe ta jep atë ndjenjen e zallit në sy, që manifestohet në formë grevishtes, gritjes, që secili e shpreh atë mënyrën e vet. Mund ta kuptojmë që është ndonjë simptom e kësaj apo është nga lodhja dhe nga nuk është po dhe lodhja është në fakt lodhet truni. Truni është ai që lodhet edhe shfaq lodhjen e vet përmes syve kur njerëzit thonë mendje që po i hapi syt. E përmendëm pak më herët edhe dioptrinë, do thotë, dioptrinë plus dhe minus. Nëse nuk gaboj, plusi është një dioptri e cila mund shërohet në rast se do thotë jemi të rregullt me mbajtjen e syve. Syzat nuk shërojnë. Syzat janë mjet ndihmëse për me pa më mirë. Do thotë nuk shëron plusin, as minusin. Syzat plusi mundet mu gjatë nëse është shfaq të një fëmijë për shembull në moshën 3-4 vjeçare, kemi +5 +6, mundet nëpër vite më mu zvoglu pak. Nëse vjet deri te rritja e syrit, se syri rritet. Po. Se çdo fëmijë që lind me diku 3-4 dioptri, do thonë që është normale 5. Nëse gjatë zhvillimit zhvillohet edhe syri, rritet boshti i syrit dhe zvoglohet dioptria. Do thotë plusi. Përndryshe syzat si syze se shpesh na vijnë pacientat, na vijnë prind, thotë po fëmia imi ka marrë me rregull syzat. Po shumë mirë që i ka marrë me rregull, për ata është u pa mirë, thotë po tash pse s'pja hekim syzat, po syzat nuk janë ato që shërojnë. Syzat janë mjete ndihmëse për të pa më mirë, qoftë për plus, qoftë për minus, qoftë për fëmijë, qoftë për tritur. Kohëve të fundit kemi edhe thjerrzat, edhe ka shumë persona të cilët do thotë përveç syzave zgjedhin që të përdorin thjerrza. Cilat do të ishte më përshtatshme për personin? Mund bëhet kombinim syze, thjerrza po mendoj. Mund ndikojnë sy thjerrza në rast se mbahet do thotë për një kohë të gjatë? Po, nëse mbahet për një kohë të gjatë, po, mund të vijë dete një plazmatim, mund të ketë reaksione alergjike. Me një kujdes të mirë, pastrimi i durave para se të vendosen dhe para se të hiqen, thjerrzat zakonisht nuk kanë ndonjë problem. Doktor, kemi dëgju edhe kemi po lexojmë shpesh edhe në rrjetet sociale edhe në artikuj ndryshëm në për internet që edhe të ushqyeri ndikon shumë do thotë në të pamurit. Kemi disa prej pemëve që i klasifikojnë nëse ushqemi me këtë pemë, do të kemi shiçe më të mirë. Është vërtet kjo ndikon edhe ushqimi në të pamurit tonë? Përfundimisht ushqimi dhe përgjithsisht mënyra e jetesës kisha thonë. Në këtë rast do të lidhna me diabetin. Smunja e sheqerit kur të paraqitet në herë ajo nuk shërohet. Është problem kronik që njeriu kur t'i paraqitet diabeti ka me jetu gjatë gjithë jetës. Për sa të ketë jetë ai do ta ketë diabetin. Për arsye se diabeti ende s'kemi mrinë në atë fazë, në stad kur shërohet. Po. E tash, ndryshimet e diabetit në sy paraqiten diku mas 10-15 viteve. Tash për këtë periudhë kohore, nëse njeriu nuk është i kujdesshëm, po. Më thonë në kuptimin e ushqimit, duhet të ruhet prej yndyrnave, duhet të ruhet prej sheqerit, të mos haj omelsinat, mos konsumojnë sheqer fare, edhe pemë cilat i hanë, duhet të ketë kujdes sasinë cilën e merr, se ato kanë sheqerin e vet. Gjithsesi që do të ndikojë që paraqiten problemet edhe në sy. E kur të paraqiten problemet në sy për shkak të diabetit, jo rrallë din të çojnë edhe deri në verbim. Unë jam kirurg vitroretinal dhe pothuaj se çdo ditë kemi probleme me diabet. Edhe është problem mjaft i përhapur në Kosovë për faktin që me keqardhje them, po popullata jonë nuk është shumë e disiplinuar në ushqim. E din që ka sheqerin edhe e vazhdon prapë me të vetëm. Andaj aktiviteti fizik është shumë i rëndësishëm. Pesha. Prandaj janë disa faktorë, me një fjalë mënyra e jetesës ndikon në këtë rast te diabeti. Është problem tjetër është edhe degenerimi senili makullës që paraqitet te moshat, mas moshës 55-60 vjeçare. Një faktor që ndikon drejt për drejt është duhani, është i vërtetuar. Prandaj edhe ndikon në qendrën e të pamit edhe mund të çojë deri në atë stad që çojë edhe deri në verbim. Edhe janë këtë çka i them, to tash kthehem te definicioni tjetër i verbimit të përhershëm. Po. Këto çojnë verbim të përhershëm. Sheqeri verbon.
po s'patën kujdes pacientat. Na I bojmë operacion, na bojmë çdo ditë llojet këto operacione në klinikën ku punoj unë, praktikisht tek kubati. Edhe po çka nëse na bojmë operacione dhe kur e pastrojmë synjin që është I mbushur me gjak, shohim që sheqeri çast ka bërë çast dëmtime të mëdha, saqë ka një herë dhe nuk rezultatet nuk janë bashkë mira. Ajo për shkak tash kjo ndërlidhet me mos kujdesin që ai pacient e ka pas si në ushqim edhe gjitha aktivitetet fizike gjitha këto. Jetesës, mënyrën e jetesës. Po për ata persona cilët nuk janë të rregullt, për shembull, e ka një dioptri, ka syzet po nuk I mban edhe ka një dioptri të madhe, për shembull, po flas tek minusi. Është një periudhë kohore që mund edhe të verbohet totalisht? Sa I përket dioptrisë, duhet më kthy fillimisht kisha thonë te fëmijët. Nëse një fëmijë ka dioptri dhe nuk I ka në këtë rast plus, edhe si ka bojt syzat me rregull, një sy mund të met më I dopt. Na quajmë sy dembel apo sy amblyop. Minusi. Minusi, nëse nuk I ka mbajt syzat, nuk është që minusi drejt për drejt e verbon. Mirë po te minusi, shtresa e tretë e synit apo retina është më e hollë. Edhe jo rrallë ndodh që në periferi të retinës të ketë plasaritje të vogla, apo që I themi ne vrima, e që mund të çojnë deri në ablacion të retinës, ku prap duhet me intervenu kirurgjikisht, edhe ajo shkakton një verbim të përkohshëm. Nëse intervenohet shpejt, nëse intervenohet brenda 48 orëve, deri në një javë, po themi, nëse është makulla shkolitne, nëse është makulla ngjitne, që I themi makulla on, makulla off, shprehje oftalmologjike, nëse është makulla on, kur nuk është shkolit komplet makulla, apo qendra e pavunit, brenda 42 orëve duhet bëhet intervenimi urgjent. Atëherë për një personi që ka qenë I verbun përkohësisht, rezultatet janë të mira, mund të kthehet në Po cila dioptri mund të jetë më problematike? Gjitha dioptrit janë problematike. Mund të jetë minusi apo plusi? Cila në shkakton ndoshta më shumë problem neve? Që kemi edhe kokëdhimbje ndonjëherë. S'është korrekte më thonë cila dioptri, po për shembull ka plot persona që kanë +2, +3, edhe kanë filluar me bartje të syzave diku rreth moshës 40 vjeçare. Edhe kur vjen ai tash na I thomi që ti këtë dioptri e ki pas për që ke qenë fëmija I spajtohet, po unë kum po mirë. +2 ka qenë do të thotë gjatë gjithë kohës? Gjatë gjithë kohës ka qenë. Mirë po me kalimin e kohës bjen edhe rezerva e synit, apo akomodimi që I themi na, edhe fillojnë të shfaqen problemet. E ai tek mandej në moshën 35, 40 vjetë kupton që ka filluar me pa më adopt, ka filluar me pa më adopt larg, edhe afër, edhe në farë forme ka për tyre që nuk pajtohen që e kanë prej lindjes, sa në fakt e kanë prej që kanë qenë fëmijë. Doktor, kemi dëgjuar që shumë persona tash po preferojnë të thotë edhe ta eliminojnë në mënyrë laserike dioptrinë. Sa kanë rezultat pozitiv në fakt dhe a mund të eliminohet të gjithë dioptria në mënyrë laserike? Po, dioptria mund të eliminohet në mënyrë laserike. Në klinikën tonë, të kubatin e që sa vite u bon, në më thonë që 9 vite që jemi të miremi me problemin e eliminimit të dioptrisë, faktikisht në këtë rast njihet si lasik, apo dhe PRK, po lasiku është më I shpesht, diferenca njëna me tjetrën është metoda e punës. Laserin cilin ne kemi në dispozicion mund të trajtoj dioptrin deri në -12, te minusi ndërsa plusin deri në +5. Rezultatet shkëlqyshme. Çdo herë? Kur mund mos jetë do të thotë I suksesshëm ky intervenim? Çdo pacient cilin e ekzaminojmë, ja shpjegojmë në detale se cilat janë benefitet që ai do të ketë kur të hiqet dioptria, po edhe komplikimet e mundshme që në këtë rast janë 2%. Prandaj ka raste siç është për shembull mund me pas një sy të thatë I cili fitohet mas intervenimit. Përndryshe, eliminimi I dioptrisë me laser është metodë e cila është mjaft e përhapur në perëndim, edhe ata të cilët nuk kanë dëshirë mi bart syzat është metodë e zgjedhur. Po cilat mund të jenë problemet që mos të ketë sukses? Kjo varet prej dioptrisë nëse është shumë dioptria e madhe? Po jo, janë limitet kur neve na lejohet me intervenu edhe kur nuk na lejohet me intervenu. Do të thonë, duhet plotësohet trashësia kornes të jetë nivel të ketë trashësi normale, është kufini I poshtëm dhe ku lejohet të intervenohet, sasia lotit me qenë mirë, retina me qenë mirë, edhe këto janë, nëse këto I plotëson
pacienti i plotëson gjitha këto kushte, atëherë ai mund të nështrohet intervenimit kirurgjik me laser. Edhe po, unë jam shumë pro intervenimit me laser. Ajo që duhet të diskutohet të intervenimi me laser është mosha. Cila moshë duhet të nështrohet? Ne në klinikën të na para moshës 20-21, me kusht që dioptria nuk ka lëviz, kur jemi bind. E kemi vizitu një pacient me moshën 20 vjeqare, ka ardhur në moshën 21 vjeqare dhe kemi vrejt që nuk ka diferencë, e ka pas me 20 vjet konkretisht po themi -2, prap me 21 e ka -2, po mundet lirisht më po operacion. Po nëse lëviz kjo dioptria, kjo i bie që ka mbajt syzat dhe nuk ka lëviz apo? S'ka të bëj me mbajtjen e syzave, ka të bëj me lëvizjen e dioptrisë, të njerëzit edhe që mbajnë syzat dioptria lëviz. Po pas intervenimit, doktor, ka të bëj me zhvillimin. Mund të jetë i suksesshëm për një periudhë kohore, mund paraqitet dioptria sërish? 2% rasteve. Kemi dëgjuar që është një periudhë kohore prej 10 vjet ku... Jo, ka edhe më shumë. Ka edhe më shumë? Po, ka edhe më shumë që nuk... Mund të jetë edhe më pak se 10 vjet, edhe duhet të intervenohet sërish, apo çfarë do të bëhet në ato raste? Po, nëse paraqitet dioptria, nëse na lejohet me intervenu, atëherë mund të intervenohet. Deri në sa intervenime mund të bëhen në mënyrë laserike? Varësisht sa e lejon kornea e pacientit. Nëse është mjaft e trosh, mundim edhe 2 herë, ndoshta edhe 3 rallë shumë. 3 nuk isha thonë, po 2, edhe një herë po, 2 herë. Do të thonë, ajo që mund të bëhet 2 herë është intervenimi. Përndryshe, thash, është metodë zgjedhën edhe është, pse jo, ata cilët nuk dojnë mi majtë syzat, pse mos marrë me eliminu dioptrinë me laser. Doktor, jemi krejt në fund, cili do të ishte mesazh. Për eliminim dioptrisë, veç e kisha shtu që nuk është vetëm me laseri, po të personat mas moshës 45-50 vjetë, cilët nuk dojnë me majtë syza, nuk mujnë me nështru laserit, ekziston mundësia dhe implantimit thjerëzave në brendit synit. Sot ka thjerëza shumë të mira, qoftë trifokale torike me cilindër, ose multifokale që njifen, edhe që mund me pas një jetë shumë të mirë pas syza. Sa ka qëndrueshmëri kjo? Për jetë. Për jetë, do të thotë nuk ka nevojë për një intervenim tjetër? Jo. Cila është më e preferueshme prej jush? Të moshat e reja lasiku, të moshat pas moshës 45 vjeçare implantimi thjerëzave. Këshilla juaj, mesazhi juaj për fund? Mesazhi im, duhet të kenë kujdes, duke fillu prej fëmijëve, në këtë rast mesazhi shkon për prind. Se ka ma herët që nuk është i mirë telefoni, është mirë që mas moshës, në moshën 3 vjeçare më tutje të bëhet edhe një vizitë. Të personat cilë kanë probleme me sheqer, të kenë kujdes me sheqerin. Të personat cilë të shfaqen, jo rrallë ndodhë që thotë më kanë dalë si do vezullima, të nëshkojnë me njerë të oftalmologu, se mund të jetë ndonjë plasariti në retinë dhe me një egzaminim shumë shpejt dhe me intervenim shumë të vogël mund të evitohet operacioni. Prandaj me një fjallë nuk është mirë që të neglizhohen çfarë do problemi, qoftë edhe më i vogli, qoftë edhe ajo djegja që thatë ju ose therrja, vizitohet oftalmologu edhe të mos lejohet që paraqitet ndonjë problem më i madh të parandalohet aty ku është diagnozuar. Doktor, faleminderit shumë për kohën tuaj dhe gjitha këshillat, sukses në punë. Faleminderit për ftesën. Të nderuar shikues, biseduam me oftalmologun për shëndetin dhe trajtimin e syve, ndërsa tani do të ndjekim një kronik e cila na e prezanton punën që bëhet në qendrën burimore Gjeladin Deda në Pej për shkollimin dhe edukimin e fëmijëve me dëmtime të ndryshme në të pamur. Dhe me njerë pas kësaj kronike në studio do ta kemi drejtorin e shoqatës së të verbërve, zotri Imazh Foniqi. E shohim bashkë dhe rikthehemi në studio për të vazhduar me bisedën me mysafirin tjetër. Kjo është qendra burimore Gjeladin Deda në Pej, e cila është shkolla e vetme për edukimin e të verbërve në Kosovë. Ky institucion ofron shërbime për nxënës në shkollat e rregullta, të cilat kanë nxënës me nevoja të veçanta arsimore, duke u ofruar atyre mbështetje profesionale me mësues udhëtues. Numri i nxënësve në këtë qendër është rreth 110. Në mesin e tyre është edhe Alba Hoxha, e cila përveç mësimeve të rregullta që merr këtu, ka zhvilluar edhe talentin e saj për piano. Në muzikë, si ja kom fillu prej klasës 4 e deri më tani. Është vetëm muzika apo ka edhe ndonjë lanë tjetër që të pëlqen? Edhe ndonjë lanë tjetër, ka plot lanë që më pëlqen, veç ma për zemër e kom muzikën. Për suksesin e këtyre fëmijëve, pa dyshim, merita është mësimdhënësve me përvojë që punojnë këtu. Këtu në këtë shkollë unë punoj prej vitit 1982 dhe kur është hapë shkolla këtu. Është një punë shumë sfiduese, është punë që don shumë vullnet të madh.
edhe nuk mungon vullneti në shkollën tonë, kem suksese, edhe pse tash pak ndryshime kem se tash kohët fundit është qendër burimore, fëmijët që mund të punojnë me kurrikull të shkolla të rregullta i integrojmë në për klasa integruese në mbarë Kosovën, kurse me nxënësit që kanë vështërsi pak ma shumë, punojnë këtu, e përcjellim punën vazhdimisht, është punë shumë e mirë, metodat e punës pothuajse janë të njëjta, megjithse kemi edhe metoda tjera plotësuese, kemi vlerësime të vazhdueshme. Kjo qendër me qenë se është e vetmja në Kosovë, ka edhe konviktin për ata nxënës që janë nga qytetet e tjera. Në mesin e shumë shërbimeve këtu bëhet edhe shtypja teksteve shkollore në alfabetin braj, pastaj librat e formatit të zmadhuar, me shkronja të zmadhuara e materiale pune si fletore me viza të theksuara. Jeni në njësinë e shtypjes së teksteve. Këtu tekstet përgatiten adoptohen me një fjalë, pasi paraprakisht i marrim në digital në përshpit botuese, ku kemi arrit një bashkëpunim, sepse paraprakisht, për shembull, imagjinoni kur e kemi marrë tekstin duke skanuar, që na merrte më shumë kohë. Falë dhe donacioneve përveç se ministria dhe këto na përkrajnë. Për shembull, për ilustrim, për shembull, nëse kesh me imagjinoni një gabim, po të mos ishte si në këtë rast, dhe e plotësojmë. Kjo tashmë është në rregull. Sa ju merkoni një tekst me gati? Tashmë po bën 15 vjet dhe ne kemi arrit një nivel të përgatitjes. Jo edhe shumë kohë, varësisht edhe sepse ndodh që edhe në librat e rregullat të ketë gabime, po ne këtu nuk lëshojmë. Këtu s'lëshojmë, se jemi pak më praktik duke ditë që është finalja e përgatitjes ose e shtypjes printimit tekst. Për ilustrim për shembull disa stin detaje sa keni kohë, kjo është abetarja. Kjo është abetarja për shembull. Dalin më të vëllëmshme sepse në raport e keni ide në raport me shkrimin e brajt, me qenë se merr më shumë hapësirë, 1/4 shkon, një faqe e shkrimit të zi, në raport me shkrimin e brajt është 1/4. Për lëndë përkatëse, duhet ilustrojmë dhe me figura që edhe të verbërit të arrijnë, po, edhe ata ta kenë një objektiv, një përshtypje, se çka do me thonë fotografia ose kështu, edhe ata e krijojnë këtë përshtypje. Në mesin e kabineteve, gjendet edhe kabineti informatikës i përbër nga disa kompjuter me ekran të zmadhuar për nevojat e këtyre nxënësve. Këtu janë pajisjet e teknologjisë që përdoren për të verbë, hardware, pjesa tjetër është edhe software. Aktualisht kemi një izoling që është e kohës, është izoling 12 që shërben për lidhjen në telefon dhe pajisjet tjera që kanë bën iPad varësisht prej nevojës së nxënësit. Ndërsa për kompjuter personal është fokusi, është 10. Faktikisht kjo është për një rresht të Wordit, që do të thotë një rresht i Wordit mund të lexohet prej këtyre pikave. Kjo pjesa nalt vendoset kursori poshtë nalt, siç e vret tek ania atje. Kjo është makina brajt për me shënu dhe varësisht prej programit vendosen pullat. Tjerat janë dalë prej kohës, domethënë nuk na përkrajnë edhe me software, edhe nuk kemi mundësi me i punu. Aktualisht kemi të dy që i përdorim. Sipas drejtorit të kësaj qendre, Xhavet Kastrati nga Komisioni Mediko-Social Shtetëror, është arritur që të identifikohen rreth 170 fëmijë me dëmtime të ndryshme në të pamur, por shqetësues është fakti se nga ky numër 60 prej tyre nuk kanë kontakt me këtë qendër. Ky numër rreth 60 është, na dyshojmë edhe jemi në kërkim tyne përmes mekanizmave autor që i kemi, jemi në kërkim tyne se mund të jenë të marginalizuar, mund të jenë të fshehur në shkolla të rregullta, e mshefin rastin edhe na duhet me identifiku me avoku edhe me i bind se një specifike të tillë është normale dhe me një përshtatje të materialeve, prap i njëjti fëmijë mundet me viju mësimin në shkollë të rregullta aty ku është pa asnjë dilemë, besë i lehtësohet edhe i akomodohet mirëqenia e tij në raport me bashkëmoshatarët e tij. Sipas Kastratit, me qenë se kjo qendër përfshin shkollimin nga mosha 0 deri e mesme e lartë dhe 2 drejtime profesionale, administratë e informatik, është punu që të ndihmohen edhe gjatë studimeve. Sa i përket shkollimit tyne, kemi pas 2 tryeza gjatë këtij viti, sa po kaloi,
kemi organizu 2 tëreza trumbullakta me universitete e kolegje në Republikën e Kosovës. Na është përgjigj ftesës një numër i madh i kolegjeve dhe i universiteteve edhe publike dhe private, sidomos ata që kanë raste të tilla dhe studentorë, se rreth 20 ish nxënësat tonë aktualisht janë në studime të larta nëpër universitete të ndryshme. Edhe këtu kemi gjetë një mirë kuptim, se nuk kem dalë edhe na për tej mandatit, edhe ata nuk janë për tej mandatit që se bashkëpunojmë me ne, po përkundrazi është pika e përbashkët, si na lidhin edhe plan programet shkollore, edhe materiale shkollore, po edhe zhvillimi i metodës edhe metodologjive shkencore për arsimin parauniversitar ekskluziv zhvillohet prej departamenteve ose nivelit universitar, siç është praktik evropërëndimore, edhe na kem marrë këtë praktik e kem transmetuar te këtu kolegj universitete, edhe qysh prej këtij viti, domethënë shihet një qasje pak më profesionale, jo krejtësisht emocionale për këta student në për universitetet ndryshme, dhe shpresojmë shumë shpejt se do ta konsolidojmë edhe me hapa tjerë konkret zhvillimin e një qendre të resurseve ndëruniversitare për student verbër dhe më pamje të kuvizume nivel të Kosovës, sepse nuk është një diçka e lehtë që mund të bëhet edhe mund ta ketë secili departament ose as më universitet. Ambienti jashtë i kësaj qendre shfrytëzohet për t'i mësuar nxënësit që të orientohen në natyrë. Përderisa në pjesën e parë biseduam për shëndetin e syrit, sëmundjet e ndryshme që mund ta prekin atë dhe pasoja që mund t'i bartin si rezultati tyre, në këtë pjesë do të flasim për kushtet e jetesës së personave të verbër. Me mua në studio është zotri Imazh Foniqi, drejtori i shoqatës së të verbërve të Kosovës. Zotri Foniqi, mirë se erdhe dhe faleminderit shumë që je prezant sot në studion tonë. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën dhe faleminderit për kujdesin dhe respektin që tregoni për këtë komunitet. Faleminderit shumë. Sa është e vështirë me qeni verbër në Kosovë duke pas parasysh kushtet e jetesës? Po të them sinqerisht, vështirë është jeta jo vetëm në Kosovë, po kudo personi verbër, humbja shikimit është një e met jashtëzakonisht e madhe. Mirë po fal vullnetit, fal teknologjisë e cila ka avancu mjaft edhe në Kosovë, po për vende tjera mos të flasëm, po Kosova është pak mrapa me arritjen e asaj teknologjie në pamundësi të sigurimit kushteve për të siguru pajisjet të cilat e ndihmojnë personin e verbër për të qenë i barabartë me të tjerët. Por nuk di si me spjegu se sa është vështirë. Vështirë është mjaft, mirë po me kalimin e kohës, gjithë shka adaptohet, gjithë shka përshtatet. Kështu që unë tash bëjnë ndoshta 42 vite verbëri, shpesh herë thomë, jo mëre ma mirë është qështu me qenë qëfare jam, se me po sikur të tjertë, se s'ki qka she. Qëfar rrethana është keni mbetur i verbër? I verbër kam betë si student i vitit të dytë, prej natyrës, një diagnozë diçka e çuditshme që ka sulmu disa organe të tjera për posë syrit, por pikësynim morbus bezgjetje ka shikimin dhe për 4 vite, prej vitit 77 deri në 81, e ka arrit kulmin e vetë. Do thotë, më herët, para moshës 20 vjeçare, nuk keni pas asnjë problem me dioptri? Absolut, as nuk kam përdor syza, as nuk kam përdor pajisje tjera diçka ndihmëse, por gjithnjë kam qenë si gjithë fëmijët e tjerë në lojë, në shkollë, në lojna të ndryshme që thënë sportit apo kudo qoftë, por prej moshës 20 vjeçare veç është ardhur si pasojë e cilin as mjekët nuk kanë ditë me spjegu, të bazu në 3 shkaqe: imuniteti, reuma edhe gjendja nervore. Mirë pa to asjena asjetra nuk qëndrojnë, por sigurisht është çështja e imunitetit të organizmit. Gjatë këtyre viteve, në moshën 20 vjeçare, sigurisht ke qenë në studime, apo jo? I keni vazhdu studimet, do thotë, në këtë situatën, do thotë, apo ka qenë kjo periudha që e përmendet deri në 3 vite, derisa... Në shqyqanin në moshën 20 vjeçare ka fillu
verbërimi dhe për 4 vite isha orientuar rreth mjekimit, duke fillu në mrena vendit edhe jashtë vendit, kam shfrytzu gjitha mundësit, se ashtu ma kanë leju kushtet, kam pas familjen që më ka përkra jashtëzakonisht shumë, dhe në vitin 81 pas se nuk ka shërim, atër ju ktheva studimeve, regjistrova vitin e tretë, kështu si i verbër, edhe atë tu i falë bashkëshorte se cila ajo ka lexu për ty edhe jo e keni kuptuar. Ka lexu materialet të gjitha, edhe sot i kam incizimet të cilat mi ka lexu bashkëshortja, edhe në qatë formë kam diplomu në vitin 1983 tek i ndjerja dhe i Imazhi doktor Femia Gani. Sa ka qenë përvështirë për ty, zotëri Faniqi? Ka lexu bashkëshortja, ke përfundu studimet, ke vazhdu jetën do thotë normalisht, nuk je ndalë prej studimeve? Po vështirë ka qenë në fillim... Sfiduse në fakt. Në fillim ka qenë shumë sfiduse, po them një detaj, po e tregoj se kur kam shku me qëllim të aftësimit profesional, se zakonisht personat e verbër para luftës, vendet e punës të telefonistit në për centralë telefonike kanë qenë të garantuara për personat verbër. Edhe një mjek, një primarius në Shkop, në bazë bisedës, më tha nuk mos të kisha preferu, tha kur me qenë të në këtë mes. Po qka me vazhdu, tha aty ku ke mbet. Edhe ndëgjova këshillën e tij, sa deri në atë kohë isha nën presion, nuk s'mojsha me dal as në shoqëni, as në familje, gjatë tanë kohës presioni bën të shtypje, qysh, qka, tek. Mirë po... Si u lirove nga këtë presion? Fal ati mjeku, i cili ka qenë i paralizum, edhe i anën e majtë e ka pas të paralizume, edhe më thotë, ti nuk e di jam njef mu, por unë jetoj si kur në borin mbretnor. Edhe pikrisht prej qati momenti, unë e kom ndru për 180 shkallë, sjelljet e mija, si në familje, si në shoqëni, dhe kështu që tash sot jam i barabart me të gjithë të tjertë, edhe nuk ngoroj as medalë. Dhe në fakt gjithë jemi të barabart. Po, të barabart, por në aspektin të them fizik, për aspektin psiqik, jemi jashtëzakonisht, është ta jemi edhe në prioritet, por në aspektin fizik të sjelljes, të lëvizjes, kemi aftësitë kufizuara. Megjithatë, është familja ajo e cila ju mbështet, ajo e cila ju ripran gjithmonë për ndihmesa, për çdo gjë që ju duhet. Ju keni pas bashkëshortën e cila ju ka ndihmuar gjatë studimeve, jo vetëm gjatë studimeve, ju ka ndihmuar gjatë gjithë jetës, por ka lexuar për ju që të përfundoni studimet dhe të jeni i shkolluar në fakt për gjetë një vend pune dhe për qenë i zoti vetvetes në fakt. Po desha me thënë tash për pas familjes, ne si shoqat që nga viti 2012 kemi arrit të bëjmë edhe një ligj për personat të verbër, i cili realizohet nga viti 2013, është një kompenzim material, një kompenzim të themë se nuk është kompenzimi i verbëria, nuk mund të kompenzohet me asnjë çmim, por sa do pak që u bëj më të lehtë jetën e personave të verbër. Me këte janë përmirësu kushtet edhe të personit verbër, se, si thonë fjala e popullit, është ma mirë, po e shprehat dora e thatë nuk ka morat kur nuk ki mjete materiale edhe kujdesi i dikujt ndaj personit me aftësitë kufizume është ndryshe. Zotri Faniqi, ju keni në fakt një ligj, sa po gjenë zbatim dhe a jeni të kënaqur ju me zbatimin e këtij ligji? Sepse e përmendët që keni arrit do thotë ta bëni një ligj për verbërit. Nuk mund të themi se jemi të kënaqur plotësisht, meqense ligji si i tillë nuk ka zbatim në plotni ose në tërësi, me përjashtim të nenit 7 këtij ligji që bën fjalë për kompenzimin, edhe neni dhe neni 14 për energji elektrike që bëhet një subvencionim nga ana e Ministrisë Punës dhe Mirëqenies Sociale, tjerat nene nuk janë
zbatu edhe nuk janë nënshkru marrëveshjet e bashkëpunimit mes ministrive gjeqëse, të cilat janë të obliguara që të krijojnë gjithsesi ta zbatojnë ligjin në fjalë. Fjala vjen Ministria e Arsimit, Ministria e Shëndetësisë, Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale për sigurimin e pajisjeve tifloteknike dhe tiflodidaktike për nevojat e personave të verbër. Aty nuk kemi asnjë mbështetje, mandej ligji mbi punësimin që është një barë e përgjithshme e shoqërisë e kuptojmë, por edhe e këtij komuniteti, ku ne vetëm pas luftës së fundit në universitetet publike dhe private kanë defiluar mbi 60 studentë të verbër, të cilët kanë mbaruar fakultetin. Keni ndonjë numër, zotëri Foniqi, për persona të verbër të cilët janë të punësuar në sektorin qoftë publik apo sektorin privat? Ka ndonjë numër? Numri është, mund me thonë, shumë simbolik. Ndoshta gishtat një dore, të dy dorëve do të numëroheshin të punësuarit në ndërmarrjet publike edhe private. Por çka është brengë më e madhe e jona, është mundësia e arsimimit, gjithsesi edukimit të fëmijëve të verbër. Pak më herët intervistën e doktorit të ndëgjova me shumë vëmendje se fëmijët e verbër, shoqatat verbër të Kosovës gjithsesi, në bashkëpunim me organizatën çeke Pini, ose People.it, quhet ashtu, ka dhënë disa ndihma për zhvillimin, gjithsesi zbulimin e fëmijëve të verbërisë në moshë të hershme. Dhe ka pajisë qendrën klinike universitare me disa pajisje të oftalmologjisë, të cilat janë në shërbim të qytetarëve të verbër të Kosovës, me qëllim që të bëhet zbulimi më i hershëm i fëmijëve të verbër, se përmendi doktori vetëm sëmundjen e sheqerit, sëmundjen retinopatia, pigmentoza, por një varg sëmundjes të tjera, mandej është çështja e lëndimeve të ndryshme, të cilat janë pasojë e verbërisë. Ne në Kosovë kemi numrin dikon afro 5.000 qytetarë të verbër janë. Por për krahje që këta 2.500 e realizojnë ligjin, ndërsa 2.500 të tjerë nuk realizojnë ligjin, por realizojnë disa të drejta të tjera, disa shërbime të tjera që shoqata e verbërit të Kosovës i ofron, siç është shkrimi i leximit në brajl, orientimin në hapësirë, teknologji informative edhe trajtime psikosociale. Me qenë se përmende orientimin në hapësirë, zotëri Foniqi, sa është të vështirë për ju duke pas parasysh infrastrukturën tonë? Ne shumë herë kem bisedu në për kronikat të ndryshme televizive rreth infrastrukturës në Prishtinë, edhe në qytetet e tjera, jo vetëm Prishtinë. Përgjithësi në Kosovë. Trafiku jashtëzakonisht kaotik, personi verbër nuk e ka atë kënaqësi ose atë mundësi me marrë shkopin edhe me dalë në qytet vetë. Por derisa pasiguria është në maksimum. Trafiku është jashtëzakonisht i ngarkuar, edhe mungon pak a shumë edhe kultura e pjesëmarrësve në trafik ndaj qytetarëve të verbër, po jo vetëm qytetarëve të verbër, por edhe qytetarëve të tjerë. Mirë, në këto rrethana të infrastrukturës tonë, sigurisht që një i verbër duhet ta ketë gjithmonë një shoqërues, apo jo? Patjetër. Pak më herët e pam një kronik të shkollës speciale në Pej, është vetëm një shkollë speciale atje. Po e ndjekin të verbërit shkollimin në zotëri Foniqi, kanë do të thotë vullnet për të shkuar edhe për të vazhdu studimet? Po në përkrahje të FSD-ku dikun prej vitit 2008-2009 është futur në prioritet, apo si me thonë është forsu çështja e mësimit gjithëpërfshirës. Edhe me këtë rast në mësimin gjithëpërfshirës në të gjitha shkollat e Kosovës janë dikun afro 50 nxënës të verbër dhe me shikim të dobësuar,
që vijojnë mësimet në shkollat e rëndomta. Literaturë të mjaftueshme nuk ka. Mungesa e literaturës, por të kthehemi këtu tek vijimi i mësimit, të themi se shoqata e Verbërit Kosovës në përkrahje të Save the Children dhe të Komisionit Evropian kemë realizuar një projekt, gjatësisht në implementim e sipërt të atij projekti për ofrimin e shërbimeve profesionale në të mirë të komunitetit të verbërve. Për këtë rast, në Prishtinë, Gjakov, Gjilan dhe në Prizren, kem instruktorët e shkrimit dhe leximit në Braille, të cilët i ofrojnë asistencë, ndihmë edhe nxënësit të verbër, por edhe mësimdhënësit. Dhe pikërisht sot ishëm në Gjakov, po hasëm një fenomen, një dukuri e cila më ka prek te mase, ku një familje, një prind i fëmijut e ka ndërprej fëmijun nga shkolla me qëllim të kërkimit të lëmoshës për përfitime materiale. Kjo është jashtëzakonisht brengose edhe për neve, por duhet me qenë brengose edhe për mbarë shoqërinë, edhe nga këto e ftoj Ministrinë e Punës dhe të Mirëqenies Sociale, që të ketë parasysh dhe të hulumtoj këto raste, mos të lejojnë që fëmijët me hapësitë kufizuara të shfrytëzojnë personat të tjerë për përfitime të ndryshme. Me që se jemi krejt në fund dhe nuk po na premton koha televizive, cilat ndoshta do të ishin veprima që duhet të ndërmarren, do thotë me njëherë nga institucionet, që ju ta keni më të lehtë qasjen në shërbime në gjitha këto? Veprimet që duhet ndërmarrë institucionet shtetërore, gjithsesi ministrit përkatëse, është të merret ligji për personat e verbër, të gjejë zbatim të plot. Besoj se me zbatimin e plot atij ligji, edhe pse ky ligj nuk është perfekt, ka ende mangësi, por kështu çfarë është, do t'i plotëson të nevojat dhe kërkesat e qytetarëve të verbër në mënyrë të kënaqshme, mund të themi. Dr. Ivaniqi, falenderoj shumë që gjetë kohë me qenë pjesë e Imazhit, faleminderit që ndodhe pak nga historia juaj, do të thotë se si keni mbeti verbër dhe gjitha këto problemet cilat do të thotë ju ballafaqoheni çdo ditë. Unë të uroj shumë shëndet dhe sukses në punë. Ju faleminderit. Kënaqësia ime. Në vazhdim do të sjellim një rrëfim shumë emocionues të Valmira Berishës nga Prizreni, e cila në moshë shumë të re u vërbua. Mirë po kjo sfidë nuk ja ndali ambicjet për shkollim dhe dëshirat për të ardhmen. E shohim bashkë kronikën e përgatitur nga kolegja Teut Mujaj dhe me njerë pas kësaj kronike përfundon edhe emisioni Imazh. Ne do të shihemi sërish nesër dhe ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë mirë takofshim. Në moshën kur shumë të rinj, ndërrojnë për gjëra pozitive, dikujt ato i shuhen pa dashje. Një gjë e tillë ndodhi me Valmira Berishën, me vajzën prizrenase, e cila në moshën 13 vjeçare humbi të pamurit të syve, kur ishte nxënës e klasës së 9, në shkollën fillore dhe të mesme të ulët, Padil Hisari në Prizren. Shkolla fillore Padil Hisari, nështë këtu është krejt ajo ku e ku marrë bazën, dhe thëmë sinqerisht kisha dash nga zemra mi falenderu gjithë stafin që edhe pse e kanë ditë rastin, edhe e kanë ditë punën, ata e kanë dhënë kontributin e tyne maksimal ndaj meje dhe ndaj motrës e vllajt. Është shumë e veçantë dhe nështë krejt ajo baza e rritshmërisë është kjo shkollë. Ngjyrat e jetës për të ushuan. Rrëfimi i saj është sa i dhimbshëm, por edhe motivues. Por, fal angazhimit të palodhshëm, arriti të mposhtë çdo sfidë të jetës për të arritur qëllimet e saj profesionale. Lajmin për verbim e kishte përjetuar mjaft rënd. Në vend të përjetimit të dritës, shijoi ngurtësinë. Në vend që të shoh botën e re, të bukur e të gjallë, ajo për një moment u dorëzua para sëmundjes e cila ishte shumë serioze. Si çdo fëmijë tjetër që mban veten mend me gjëra interesante, unë mbaj veten mend me një gjë që më ka trondit ndoshta në moshën 13 vjeçare. Jam sprovu me të pamurin e syve.
Atër për herë pare kam kuptu do më thënë që kam probleme shikim, kur arsimtari i matematikës në atë kohë, kam qenë si nxënëse e dallume, dhe tha, Dir Valmira zhvilloje detyrën se ishim mësu, atër arsimtarët me zhvillu në çdo detyrë, isha e para çdo e. Kur dola në tabel, unë nuk isha pa prej larg se ç'po zhvillohet detyra dhe nuk dita me zhvillu. Arsimtari nuk e diti që unë nuk po e kum pa detyrën, po ai mendoj që unë nuk kam qenë e koncentruar dhe mbërtiti dhe shkon vend, kërë tjetha hera fundit që e ki bo një gjest të tillë për jo koncentrim. Edhe unë fillova me çaj se atë moment e kuptova që diçka po ndodh realisht me mu. Pastaj fillu me konsultat me mjekun, oftalmologun, u kuptu do më thonë që vuj edhe unë për një smundjes retinopatia pigmentoza. Valmira nuk është e vetmja në familje e cila ka probleme të pamurit. Të njëjtin hall kanë edhe vëllai Valoni, si dhe motra Djelza. Dhe në klasën e 9 kemi qenë ndamë, do më thonë se cili çdo njëri prej fëmijëve ka pas shkollimin klasën e vet. Edhe nana ka qenë dashur me secilin me u marr. Po fatmirësisht unë edhe në atë kohë mujsha me marr shënime vet, dhe pse nuk mujsha me i lexu atë, do më thonë librat, po shënimet mujsha me i marr. Është shumë interesant, ndoshta dikush është e pakuptueshme çështja e shikimit ose të pamurit, sinqerisht. Edhe në atë kohë do më thonë shënime mesha po me lexu ka qenë absurde, kështu që nana i lexoi mësimet, i ndëgjojsha prej nanës, atër unë i përsëriqa, nana prape shikoj kësa pe di mësimin apo jo, po plasë më thonë metodën për veti po e sqaroj, po ilustroj që kështu ka qenë edhe njëjtë edhe me vllajin, me motrën, kështu që deri në klasën e 9 do më thonë ka vazhdu kështu në këtë formë, ndërsa me motrën e vogël është marrë motra e madhe. Ato kanë qenë bashkë, çka që as nata si ka do, as dita, i kanë mësu bashkët e dyjat, edhe është diçka interesant që motra madhe dhe në klasën e 8 ka shku, pjesën tjetër ja ka kushtu motrës vogël. I gjithë ky rrugëtim i hidhur ishte përcjellë dhe ndihmuar vazhdimisht nga nëna Zelia, e cila gjithmonë u kishte lexuar mësimet duke i incizuar në diktafon. Kjo metodë mësimit u ka ndihmuar gjatë gjithë shkollimit në Prizren, si dhe në Tetov gjatë kohës së studimeve superiore në Fakultetin Juridik Drejtimi Gjyqësor. Nuk kemi pas përkras as për familjes përveç nanës, me të vërtetën. Kemi mbledh gjitha forsat edhe kemi shku në Tetov atje. Atëherë ka qenë shumë interesant, na fat rekorde kemi kryer fakultetin, kemi befesuar edhe atje gjithë profesorët. Nëse shtrohet pyetja, keni pas atje sfida po? Normal që po. Kemi pas sfida sidomos me disa profesor mjerisht më i thënë të Kosovës, që kur kemi shku herën e parë më pyet ka qenë lënda historisë, tha runi tha këto pare për kurim, tha çka pjo nevojitet tha juve fakulteti. Edhe unë ja ktheva thash profesor, thash po sikur të kishte kurim, thash unë shumë mote do ta kisha krye. Thash shërimin do ta kisha bë, po thash unë thash shërimi jam sytë e mi, thash është shkolla, kështu thash ju ke drejt nuk mundi më mohu dhe më shpërthej vajin në amfiteatër. Atëherë ftoi komisionin që nuk do ke pranoj që më na pyet pa komision. Atëherë ja rrëmbeva në konvejshe edhe me pa koment profesori. Nana filloi lexonte librat, i regjistroi në diktafon dhe pastaj i transmetojshin në për CD-t ndryshme, në atëherë ndëgjojshme sa ka qenë e nevojshme, domethënë lënda që më ndëgju. Është kjo ndoshta në vazhdim që do ta ndëgjoni. Relativisht e re. Në pyetjen se si erdhi deri te paraqitja disiplinave të reja, psikologjike dhe të asaj të personalitetit kemi shumë dëshmi. Nën A, zhvillimi i hovshëm i psikologjisë në përgjithësi, nën B, nevoja që problemet psikike të studiohen më mirë. Për mua nuk ka pas shumë edhe nevojë që të përsëris, ndoshta ndonjëherë ka pas nevojë vetëm një herë prej fillimit të në fund të shkollibrit, edhe të vlerësohemi në 90. Por sa kanë qenë sfiduese studimet në Universiteti Shtetëror të Tetovës dhe si arriti Valmira që së bashku me vëllain t'i përfundojnë ato dhe të shpërblehen nga universiteti si studentët më të dalluar në Maqedoni. Po, diçka që kam ka bu mundi tepër mirë ku asnjë çmim nuk u marr prej Republikës Kosovës që si një student, as bursë nuk na kanë dhuru. Republika e Maqedonisë, domethënë normal ka vendosur që na shpallin si personat me domethënë të arriturat veçanta. Ky titull është dhënë i pari në Republikën e Maqedonisë para 2 vite e gjys. Edhe është diçka shumë e veçantë, ndoshta që nuk mund me harru për jetën tem.
ka qenë e veçantë ose gëzohem me diçka që nështë vende tjera më kanë dhënë diçka që nuk më ka dhënë shteti im, ku nështë televizioni arab ka ardhur dhe është interesu për të arriturat e mia, po edhe kanë realizu intervistë. Valmira tashmë është duke vijuar edhe studimet e masterit për psikologji në Universitetin e Prishtinës Hasan Prishtina dhe studimet e doktoratës në Universitetin Shtetëror të Tetovës. Asaj i ka mbetur veç mbrojtja e temës. Jam përfundim të procedurave zyrtare të kësaj. Domethënë, meqense nuk kam dashur të bëj brum me këto pa e marrë edhe në dorë, domethënë gjithçka, po pasi që erdhi mundësia dhe këto domethënë po potencoj. Ambicia dhe puna e palodhshme ka bërë që Valmira të themeloj edhe organizatën Kërko të drejtën tënde. Qëllimi i kësaj organizate është mbrojtja e të drejtave të njerëzit, e në veçantë e lufta për të drejtat e personave me nevoja të veçanta. Ajo po ashtu mban edhe kurse me nxënës të shkollave fillore, të cilët ka nevojë për ndihmë në lëndë të ndryshme mësimore. Në thënë vërtetën që një vjetë diçka funksionoj me organizatën e drejtësisë, domethënë Kërko drejtën tënde, po me gjitha mundësitë e mia personale unë mundona që t'i mbështes çdo qytetar të Republikës së Kosovës në aspektin juridik apo në aspektin e drejtësisë. Ato domethënë e bëj falas në kuadër të organizatës. Pastaj mirrem edhe me këshillimet juridike për rastet apo problemet e ndryshme familjare. Ajo nuk është në kuadër të organizatës, është në kuadër të profesionit tam që e realizoj. Konkurs sukses shumë. Ajo di të punoj edhe punëdore të ndryshme, diçka e pabesueshme por e vërtet. Kjo është një punim nështë që e kom mësu prej nanës, edhe njerëzit për rreth u habi që nuk besojshin që nështë unë po e punoj. Kjo do më thonë punoj vetëm mandë prejkjes. Mandë prejkjes edhe mujtë. Përveç kësaj punoj edhe asë kolana për nuse. Valmira Berisha është shembull dhe motiv për shumë njerëz, të cilët jeta i ka sprovuar njëjtë apo më ndryshe. Njeriu sipas saj asnjëherë s'duhet të dorëzohet dhe të heqë dorë nga ëndrat dhe dëshirat për të ardhmen. Përveç kësaj, ajo di të shkruaj dhe të flasë rrjedhshëm, edhe gjuhën turke. Çok zorluk çektim. Tüm o şeyleri yani